problem kryesor në fushën e biznesit, kryesisht për mallrat dhe shërbimet, mund themi që janë afatet e lëvrimit nga ana e operatorëve ekonomik. Autoritetet kontraktore parashikojnë në dokumentat standarde të tenderit një afat shumë të shkurtër për lëvrimin e produkteve dhe nuk bëjnë një ndarje që produktet në një fushë të caktuar duan një kohë më të gjatë për lëvrimin dhe në këtë mënyrë i vendosin operatorët të njëjtin standard. Kryesisht afatet janë 40 ditë, 60 ditë, afate shumë të shkurtra. Ndërkohë, në fushën e IT-s, nëse të marrim fushën e IT-s, marrim industri që është e njëjtë në të gjithë botën, themi. Patjetër, afatet për lëvrimin e disa produkteve, le të themi që kanë qenë 1 deri në 3 muaj, afate mesatare, ndërkohë aktualisht për shkak të pandemisë dhe shumë faktorë të tjerë global, kostet e transportit, ndoshta edhe ndryshimi i rrugëve të transportit për shkak të luftës në Ukrainë, kam bërë që këto afate të arrin edhe në 8 muaj. Pra, është një kosto që e merr përsipër operatori ekonomik më pas nëse do të futet në një procedurë prokurimi ose jo.